Islami në përmjet haditheve 5 Borgji Përgjësia që e mërë peng njëri jun. Nga Abdullah i Ben Amr i Ben Asi Trasmetohet se pejkamberi pa që e qofë në bitë e ka thënë Vdekja në rrugën e Allahu të mbulon gjithë dëgjë përveç borgjit E buhurere trasmeton se i dërguar i Allahu të pa që e qofë në bitë e ka thënë Ata që i jep kohë borgj liut që ka vështirësi në pagesën e borgjit, apo që i ja afal dikujt borgjin, në ditën e gjukimit Allahu do të marrë në njëhije e arshit të ti. E buhurere trasmeton se i dërguar i Allahu të pa që a qofën bitë ka thënë, njëri u që ka mundësi dhe nuk e paguan borgjin, bën pa dritësi. Nëse ndonjeri prej jush që jenë në gjendjet mirë ekonomike, i dorëzohet gjendje e ndonjërit për t'ia paguar borxhin. Leta ta atë. E buhur e ire trasmeton se i dërguar i Allahut pa që a qovë bitë ka thënë, kush mërë mal nga njerëzit me qëlimin për të paguar, Allahu je letësonatë, por kush mërë mal me qëlimin që t'a shpenzoj dhe të mos e kthej, Allahu e shkatronatë, dhe mallin e tij. E buhur buhureire transmeton se i dërguar i Allahut pa që a qof në bitë, ka thënë. Më i miri nga ju është a i që e paguan mës miri porgjin e ti. Gjabir Ibn bën Abdullahu ishte një nga të rinjë të Medinës. A i bashk me të atin për hertë paru të kua me pejkamberin pa që a qof në bitë, në vëndin e quetur Akabe në Mekë ku u bë muslimat. Baba i ti, Abdullahu, ra dëshmorë në beteje e Uhudit, kurse pas vetes la gjasht vajza jetime dhe një sasi borgjesh. Erdi lajmi se dëshmorëve do të falen më katët, me prejështim të borgjit. Lidhur me këtë, i dërguar i Allahut pa që e qofën bitë pa të thënë. Vdekja në rrugën e Allahut është falje për gjithë do përveç borgjit. Motrat jetime në njërë anë, dhe borgji babajt në anën tjetër e vun në vështirësi i gjabirin. Atyre që i vini në derë dhe i kërkonin borgjin, u kërkon të kohë dhe letësim, por më kotë. Këtë vështirësi, a dhe i dhe ja tregoj të dërguarit Allahut. Babaj i mëra dëshmor në beteje në uhudit dhe pas vetës la borgj një sasit ma dhe urmësh. Disa pre atyre që i kërkojnë borgjin, po ma vështirësojnë shumë situatën kërkoj që të më dihmonin këtë drejtim. Kështu ndoshta ata e shty në fatin e një pjesë të borgjit deri në mbledhin e urmadhë. Pe i kamberi i drejt, pa që qof mbi të dhe tejet i ndjeshëm për të drejtën individuale, Muhamedi, pa që e qof mbi të, ndërhyrit e ka ta që kërkonin borgjën, por nuk u kërkoj të afshinin borgjën. Me gjithë angazhimin e tij, Kreditorët paracitën arsye të ndryshme dhe nuk pranuan marrëveshjen. Si përfundim pejgamberi paqja pa që e qof mbi të, e urdhëroi Xhabirin ti klasifikonte hurmat si pas llojit dhe ti thirrte kreditorët. Teksa pejgamberi paqja pa që e qof mbi të u maste dhe u jepte hakun atyre, Xhabiri mendonte se edhe nëse nuk do mund të mund të çonte as edhe një kokër hurm të motrave, e rëndësishme i ishte të paguan dhe borgjët. Me lutjen e pejgamberit, kur mjeftuan që të paguaj borgji dhe një piesë dhe të proj, sepse i dërguari i Allahut garanton të kështu. Allahu e ndihmon atë që merë borgj me qëlimin për të këthyër. Pejgamberi i cili e din të gjendjen ekonomiket gjabirit, njëherë tjetër, ja bleu dhe ven me qmi më të lartë se gjvlente, dhe pastaj po atë deve ja bëri dhurat. Pe i kam beri unë jep si rikin se, atë që i jep a fatë borgjliu se ja falë borgjin, Allahu do të falë dhe në ditën e gjykimit do të astrehoj, mbroj, në nëhijen e ti atere kur nuk do të ketë hije tjetër. Dhe lejmëron se kushe lehtëson, atë që është në vështirësi, ati do t'i letësohet qështja edhe në këtë jetë edhe në amshim, duke vë në duke e rëndësin e të ndihmuarit të bozhlinjve. Poeti i njur, Kabë i bën Maliku dhe Abdullah i bën e buha dredi, të cilin pe i kamberi pa që e qofë bitë e kishtë e si komandan dhu shtarak, debatonin në mezgjit. Gjatë diskutimit unë gritë zëri dhe pe i kamberi pa që e bitë e i cili bashkë me gratë e ti jeton të pranë gjami së pe i dëgjoj bisedat. A i hapi përde e dhomës dhe i bën zë kabit duke i kërkuar që gjysmën e borgjit tja falte tjetrit. Në respekt edhe të kërkesës kabit, i dërguar i Allahut, i tha Abdullahut. Edhe ti ngriju dhe shko e paguaj borgjin. Allahu i lërtsuar urdhron të lehtësot borgjlinjve me urdhrin. Nëse e dini se borgjliu është ngusht, shtyje një a fatin, e shlyër jesë borgjit, deri sa ata përmirsoj gjendjen. Por është më mirë për ju që t'ja falni një borgjin, si kur t'a dinit. Pe i kamberi pa që a qofë mbi të, ashtu si që i ka dhe në rëndësit madhe dhe shlyër jesë borgjit, po aq ka porositur të ndihmohet dhe ti lehtësohet puna borgjliut. Pe i kamberi hynë u pati të reguar sahabëve për një njëri të cilin Allahu e fali nga që të i kuptuashëm e tolerant kur blinte, kur shiste dhe kur kërkonte atë që i takonte. A i ka treguar edhe për dikë që i drejtoj punëtorit të vetë, kur të shkosh të ndo që ka shumë vështirësi për të paguar borgjin, falja borgjin. Shpresojmë që edhe Allahu të na falë Në një rast, Xhebraili i ka treguar pejgamberit pa që e qof mbi të se të japësh borxh është më me vlerë se sa të japësh sadaka, duke e shpjeguar me arsyeën se ai që lyp ndonjëherë lyp edhe kur ka. Kurse ai që kërkon borxh e kërkon vetëm kur ka nevojë. Në anën tjetër si pas shpjegimit të pejkamberit pa që e qofë mbi të se, njeri ju që ka mundësi dhe nuk e paguan borgjin, bën pa drejtësi. Nëse ndonjëri prej jush në gjendje të mirë ekonomike i dorëzohet gjendje e ndonjërit për t'ia paguar borxhin, e leta ta atë. Vonesa e borxhit nga ana e atij që ka është pa drejtësi ndaj borxhdhënësit. Madje vonesa e borxhit nga ai që ka e legjitimon ankesën dhe sanksionimin. I dërguari i Allahut paqja qof mbi të u ka bërë me dije sahabëve se a i që merë një malë me qëlimin për të mos e këthyër, konsiderohet tradhtar të kalahu. Lidhur me këtë qështje, ka bërë këtë vrejtje. Kush merë malë nga njerëzit me qëlimin për të paguar, Allahu je lethësonatë. Por kush merë malë me qëlim që të shpenzoj dhe të mos e këthej, Allahu e shkatronatë dhe malin e ti. I dërguari i Allahut ka qenë shumë i kujdesshëm në kthimin e borxhave. Pejgamberi paqja e qof mbi të, e kishte traditë që në rast të para se ti falte namazin e xhenazës të ndjerit, të pyeste nëse kishte ndonjë borxh, e nëse kishte, pyeste nëse kishte pasuri. Nëse i ndjeri nuk kishte borxh ose kishte lënë para për ta paguar borxhin, ja falte xhenazën. Por ndryshe i urdhëronte sahabët Faljen i gjenazen shokutuaj. Sahabi Selem i bën e kuakë, i cili ka pasur fatin që ti jep të dy dyher besën për i kamerit pa që e qovën bitë, të, të regorë. Një dit i thanë, o i drguar i Allahut, falja namazin e gjenazes këti. A i pyeti, a ka lënë borgjë? Po, a ka lënë diçka për të paguar borgjë? jo nuk ka lënë gjë. Atëherë faljen i ju gjenazën shoku tuaj. Atëherë njëri nga pjesë marësit në gjenazë i tha, falja në mazin, kurse borgjë i ti më takon mua, unë do të paguaj atë. Si që të regon, se i bën e kua, personi që mori përsi për pagesën e borgjit, ishte e bukatade. Seleme kishte e njëtë përbashkët me të, për i kamberi mbi që e, e buka të adhe në pati cilsuar si kalorësin më të mirë, kurse se lemen si këmbësorin më të mirë, përshkak se në një bete i patë në treguar trimrit madhë. Në këtë rast, e buka të adhe bëri një gjë shumë të mirë, duke pranuar të ja paguan të borgjën shokut të vdekur, e duke ja qliruar shpirtin, sepse i dërguar i Allahut ka thënë, shpirti i besimtarit rri varur, deri sa t'i paguat borgjë. Marja përsi për e borgjët nga ana e bu katades, e zgjidhi të qështjen dhe kështu pe i kamberi pa që e qofën për të e fali në mazin e gjenazës. Në fakt, ky që ndrimi i kamberit pa që e qofën për të ishte shumë i randë, sa gjë e pa fat do të ishte që një nga shokët e pe i kamberit pa që e qofën për të në uftimin e ti të fundit të privoj nga falja e në mazit gjenazës nga ana e pe dhe nga lutit e ti që janë burim qëtësie dhe prehi. Mosfalje falje e namazit gjenazës nga ana e pejkamberi të mshirës, ishte një mësim që u të regon të sahabve se sa gabimi madhë është që të vdesim me borgjë dhe se duhet u shqyër qëlimi dhe duhet të regoëmi shumë të kujdeshëm për t'i këthyër tjetrit hakun dhe borgjën që i takon. Sepse si që vënë duki e pejgamberi pa që a qoftë në bitë, mëkati më i madh pas mëkateve të mëdha që njihen tek Allahu, është të dilet para Allahut me borxh dhe pa lënë pasuri për ta paguar atë. Borxhi i papaguar në këtë botë në ditën e gjykimit do të kompensohet me sevapet që do të merren prej tij.